Besimin e ekonomi, bizneseve dhe e qytetarve është rritur në dhjetor të vitit të kaluar pas rënjës së vazhdueshme që prej muajve të verës të 2023-it. Por nga ana tjetër, për kundrejt të gjithë përçmërive për uljet e inflacionit gjatë këti viti, të gjithë sektorët presin rritje të çmimeve. Referuar vrojtimit të Bankës së Shqipërisë, besimi në ekonomi në dhjetor u rrit me 2.2%, ku hovi më i madh është regjistruar tek ndërtimi me 9.1%, indikuar më së shumti nga përmirësimi i aktivitetit ndërtues në vend dhe rritja e porosive. Ky sektor pret që çmimet dhe punësimi të rriten për gjatë muajve të parë të këtij viti. Besimi i sektorit të shërbimeve është rritur me 2.6%, ndikuar edhe prej bumit turistik. Dhe në raportin e Bankës së Shqipërisë thuhet se pritjet e bizneseve për kërkesën, punësimin dhe çmimet në të ardhmen janë gjithashtu në rritje. Edhe gjendja e industrisë së tregtisë është përmirësuar lehtë, ndikuar nga pritshmëritë për rritje prodhimit të punësimit apo kontratave, por nga ana tjetër, ata pohojnë se shtrëngtimi nuk do të ndalet. Ndryshe nga bizneset, besimi dhe optimizmi i konsumatorëve në ekonomi mbetet i palëkundur. Ata presin rënje të çmimeve dhe shtim të blerjeve të mëdha. Objektivi i Bankës së Shqipërisë është inflacioni të zbres në 3% brenda këtij viti, nga mbi 4% që ishte në 2023-in.